të ka leverdis, ty të ka leverdis, me përdor arsyet madhore të asaj vajze, për mu justifiku para publikut, për me dalë si viktim para publikut, ti flet në emër të Rogertit atëherë, ti nuk flet në emër të Rogertit. Në rregull, po ti do ma shpjegosh, ti do ma shpjegosh kush ishe ti që të përfitoja unë nga ti. Kush ishe ti që të përfitoja unë nga ti. Jo, jo, ti, jo, jo, ti, po kush ishe ti? Apo ke qenë ti ai që ne patëm një shoqëri të sinqertë? Ti the, o, nuk është Greta kërkushi, po ti je gënjeshtar moj djalë i dashur, se ti ke thënë Greta është mashtruse, mos i beso Gretës, mos i beso Gretës, ma ke thënë tu, ma ke thënë tu ke shku, për çfarë, më të kam vërtetu në fakt se i ke kërku falje, i ke kërku falje publike, sepse po përfitoja unë nga ti, po përfitoja unë, si nuk falenderove një herë, si nuk falenderove një herë, more djalë, si nuk falenderove the Juela më tradhtoi, u Juela përfitoi, ça do përfitoja unë ke ti, ça do përfitoja unë ke ti, asgjë mor, asgjë, unë nuk të sulmoj mo, asnjë mllef, po ti, ça mllefi ke që ofendon Juelën, po ti ça mllefi, ti, po se më ke ofendu mo në moral, më ke ofendu në moral, padrejtësisht, Padrejtësisht, personale në lojë, më jo personale me ty, se me ty nuk më intereson fare, që ekziston, është personale në lojë.